Them të drejtën, kur shikoj atë fatkeqësi të madhe, shtëpia të rrënuara, po të rrënuara kështu, do fare. Rënë do fare. Rrafshuar. Rrafshuar, rrafshuar në kuptimin e plotë fjalës. Edhe takoj ata njerëz, jo t'u jepje ti kurajo, po t'jepin ata ty. Po, me një besim tek partia, domethënë, një dashuri, një lidhje të asaj, një siguri të madhe që more aty ku nuk kish ndodhur në fatkeqësi në njerëzit, po të tërë një gojë, më shyqyr që s'na u vra njeri, pa këto, do t'i kapërcejmë, partia gjithmonë na është gjenë pranë, gjithë e shohim pranë partinë. Edhe gjëra kështu, janë edhe Kam një çikë prekëse, po, kanë edhe elokuencë në të folur ata. Një çikë kanë si malsor. Shprehën ato që ndjejnë. Po shprehën ato që ndjejnë, po shprehën edhe bukur, të thënë ashtu. I tha njerit, një malsore aty, hajde se po vjen kryeministri. Po vjen partia. Tha, tha, partia ka ata që është mamë, kështu tha. Tha, kush na e solli bukën, tha? Kush na e solli çadrën? Tha, partia na e solli, tha. Do të thënë Kuptimi e vërtet kuptimi e vërtet që është partia. Që është partia. Jo do të vetëm personi. E personi. Po partia na erdhi, forca, kupton. Na erdhi shumë për që në minutën e parë, kupton kështu. Do të thënë forca partia. Atë themi se të pres fjalën, atë thoshim që duhet, kupton, kuadrot tona të flasin si popull. Si popull, kështu.